Ngushëllime familjarëve, ngushëllime gjithë të pranishmëve. Sinqerisht, kur e mora lajmin mëngjes, sapo i hapa sytë, nuk e besova. I thash vajzës, mos e ke gabim, se portalet nganjëherë edhe di me shpik lloj thashetheme për artist, po fatkeqësisht që e vërtet u trondita, nuk mujta me besu. Shfati një djalë i jashtëzakonshëm, një buzëqeshje që gjithmonë ka bë për vete. Sa herë jemi taku nëpër koncerte, nëpër mbrëmje ndryshme, pozitiviteti i tij ka bë me harru çdo lodhje, çdo mund që e ke pas, po ne si do të harrojmë Shpatin, si do të harrojmë Shpatin. Shpirti i tij u preh në paqe, familjes Zoti u dhëntë forcë, dhe gjithë popullit. Është e pabesueshme dhe padiskutueshme se gjitha gazetat e Evropës kanë shkruar për të. Prandaj krenohuni me të, se Shpati ka qenë një djalë që nuk di ta përshkruaj me fjalë, vetëm qetëm sinqerisht, po shpirti i tij pas dritë.